عجل بتاع الصبح واشتغل ده في سايبر جي ده مش جي ده لا Sonia, Sonia. Viens là. Viens là. Sonia, tu l'ouvres. Viens là. Pak fare. Ndërkohë situata jashtë parlamentit mbetet e njëjtë. Greta, deputetët e Partisë Demokratike të përjashtuar me vendim të sekretariatit të etikës, ende nuk janë larguar nga hyrja kryesore ku vijojnë të këmbgulin për të hyrë brenda. Tashmë duket se përplasja ka përfunduar, po bëhet një